Më herët në dhomë, se gjërat kanë ndryshuar tashmë. Kështu që me qënë se ju kishim premtuar që do të vazhdoni maskun, po e vazhdojmë sonte. Luizi, je gati për një ask? Si atë nota? Po. Po, pyetje është sa më specifike. Ask ty e më precizion? Jo ti, jo. Jo, unë jo, përkush. Do ju shohim në shtëpi të re. Ku tim? Ka dhe pak pun. Pyet e pak Luin, a ka gjasa që ti bjerë të fikët gjatë procesit të lindjes, apo e përballon? Do e bëjmë operacion. Po pra, që lidi ka? Për që mërë atë fikë mujë, të lindjë, se të lindjë. Po pëse bënë si fort? Po s'ko punë fort e të re, dhe i bjetë fikë lujtë. Okej, do t'i them dikujt që të bëj një video që ta vërtetojmë që s'do i bien të fikë. Në kamerë të spital. Mirë ti, Kiara ke bark se dihet arsye. Po kaq mirë mban Luizin sa ka vudhë ai bark? E para punë si herë, mos mbulli zë. Do kem përmend barkun. Çka kam hek me hek. E dyta, kush nuk ka bark? Jo, s'ka bark. Të kam përcjell në Big Blia çdo gjë që shihja tek ti. Tani jemi të dyja shtatzano, sa bukur. Shumë nuk ju ka lënë njëjti burr. Shumë urime. Art sa më mbar bebushja ose bebi. Kemi fiks njësoj, po edhe mua më mundon shumë frymarrja. Madje Luizi thotë që un kam filluar natën të gërhas. Jo gërhet është, po matrapik. Matrapik. Kështu është. Bota me rota. Big Luizi të ka dashur më shumë se tani jashtë. Mos ndoshta e ka humbur dashurinë e madhe. Po, pra ne e lash të zonë, fërë, se du hiq. Luiz, të lutem të na thua çfarë loje po luan se ke shumë pyetje në lidhje me këtë temë. Çfarë loje luan në telefona i burri jot që është fiksuar kaq shumë? Nuk ka loje. Është një loj që ma nxin jetën çdo natë. Nuk ka loje, nuk ka loje. Po çfarë është? Game. Shikon më son se si të kujdeset për fëmijën që do vinë. Është i përkushtuar, nuk është loj. Apo jo? Jam duke kalu këto misionit të fështira. Ti e di që edhe 3 muaj koke për të luajtur. Jam duke kalu këto misionit të fështira, mi alon godi. Shëritur hunda në shtatë zanim. Besoj që e shikni. Jo vedëm hunda. Jeni zëndo njëherë për shkak të gjelozis, ju dua fort. Ja. Unë jo për veni. Unë jam zënd me mure t'i bje. Ja. Nuk është zënd, asë kjo. Nuk është zënd. Mes nesh nuk ka zënd ka. Luizi, si kur tha gjasme, do ja vinë të emrin Katalea vajzës. Të e kena vuala. Si në Big Brother çdo mëngjes, a është ai romantiku i njëjtë? E po u thun. Ka fillu qohet parametrës. Ka kuptuar Luizi që t'ka thënë a i pari të dashuroj dhe jo unë. Besoj që e ka kuptuar. Kur e ke kuptuar ti? Puqjet e bajku. Ku ka dal puqja më? Puqje. E puthje. Po. Më thua se thaj, kam puqje në bark. E merë më shumë njëri tjetëri në telefon kur jeni larg. Jo më merë. Po për zotën edhe kur kam pas borgjën bankas. Bankas me ata që përshë.